Shëndetje për juve të gjithëve që na shikonin kanalin tonë Baskia Official. Shoqëzoj rastin t'ju falenderoj. Vazhdani ta bëni subscribe, do të ketë risi të tjera. Për në subscribe është e kuqja që atë në Gjermani për dhe shna baniren. E që ato mundu me prejka të, për më na përcijë në vazhdem. Në vazhdem do është në një tërgunja dy bërcoleta që kanë bojnë me ekspozitat pikturave. Në është edhe një që është ekspozita që i bojnë njësa piktura, dhe të një shpërndojnë një salë dhe kush ka qef mikqyrë. Se ko njerës që kanë qef mikqyrë. Edhe, unë e kënë një shokë martu njështë, grunë e kota tjetë, ajo ka lindë atje, po shqiptore normalë, dhe vinë kësë fëmë pëshim, edhe ke marrë klikën që se piktura, marrë kënë njerë. Edhe minë që përorganizohet një ekspozit në Prishtinë, edhe i te ke burit vetë në shku me këshyrë që do piktura. Dhe që aki me këshyrë bënë të dhe te, më së mbladhë, dhe do në përkëm qëtë me shiku. O, në brani, me s'mja fri shqefin shkuj, ta shkujnë dëtë. E po mujnë aty në në shkan aty, edhe po hinë për këshyrën piktura, trajnë këmë bërë lisensë, ma ke verë, dhe shgëlla vitë në dë. Qo që kjo dhe, e më s'pyt shumë, ta këtu e në piktura, dhe s'kuptan shumë piktyre. Qërë, qërë, tha rëmë. Kur vinë në rëmë, tha, rëmë i virë në muri, tha veç barë në rëmë. A dhe me thështë të tjera, pas kanë arzit në gjyrë, të qito që kanë doshë, me thonë me stoporë, zëti qa që kjo. A veç barë piktura. E po ku me dita i piktori që ka dosh me thonë, po bashkë të po më interesant që ka dosh me thonë, sa dhe këtë tjetë ka arëgjit në gjyrë, dhe ta në shtonë, se më vizë barë, qa që kjo? Jetë mërtet, ku të kresë, ta po me dita kushe ka bosit piktura vlo që të, dhe kur e ardë njënë, dhe me të kapuqin e zimë atë antenën që e ko, kapuqin e zimë, këtë, vjen të filozofu, dhe të zëtëri të të ne kanë bërë këtë pikturë, një me, që ako në të vrëvo, po më shpjegu, se më shumë pak marrë vesh pishtin e senë, zëtëri këtë është një level dhe me disa kuaj duke kulotur. Nole të këshyrë këtë. Unë e spesha që klival kërkon e vlo. Mire ke vrejtë se piktura është e vjetër, ata kuaj duke kulotër e kanë honë në livadhi, nuk është livadhi. Një me, së është livadhi. E kuaj të ku janë. Ata kuaj të mire ke vrejtë pas kësë vinë mbretë, dhe nuk janë asë kuaj të se në shkullit tjetër pikturë që ka gjithë brem të me kulotër, këtu s'kam posë më qa me kulotë, nuk janë. A klebra pasë më lëllë poshë pa vilën, dhe dita që lidhje s'kitihet, veç ka klavër pa lidhje. Që të është ideali për me kish. Dhe vëllot të shëkëm edhe një, se kjo ke pregaditje për ekspozitën tjetër. Ishkëm një japonez fotograf avanturist. Ata fotografa dalin e për këtë botën edhe bojnë fotografi që është ku shuaj mas interesanti. Bojnë fotografi interesante edhe i qojnë të një Japonie, bojnë ekspozitën, një 20-30 ata. Edhe cili për nërë vend në portë, cili ka bojnë fotografi ma interesante në për botë. Edhe qëllën që a japonezin Kosovë, pikrish të në vështre. E me një piktur që e ka bo në vështre, ka morë vend në pola, tje 300.000 dolari kishë morë, para mena një qëfar pikture ka bo, qëfar fotografi, e zvërtit kjo fotografi ka bo, ju piktura, se më duke të cika 2-3 erë thash piktur, për ju fotografi, ekspozite fotografime. Edhe, ma spori për ju ka nëzhej, kërë ka fitu atje, që ka shkru për funi fotografi, sa din, e kishë bo një plakë fotografi, në stomë sitnice, këtë të na lumi sitnice që është, i këthimaj ploku që kështu për mësë, edhe me dërë shmaj, të e gju ujin. A i ngrote e ploku ishë në dhinë e rrur, edhe dojnë të sitnice, aty kjo si lumë mi ur me aparat. Edhe të e loj, ngrote kjo njëtë, vetës kishë po japonezit të e loj një iri që ashtu, edhe i kishë shkru, edhe i kishë bo fotografin, edhe i kishë bo për zdo rast një video që mu bim ta që ashtu buaj ploku, jam kishë bo fotografin në ramë aty, edhe i kishë shkru, kum po gjithë shka në përbut, shka mos, vetë se pini njëri uj me bëdhë, vesh Kosovë kum po. 300.000 dolari e ka thuja njëri për të marrë këta re. Ju përshëndes gjithë dhe u saroni me po subscribe për video që vinë në vazhdim. Ju falenderit gjithë.